Domethënë, opozita është sot në pikën, në ka bërë ai shumë gabime, sa është në pikën që mund të bëhet Edi Rama ai që vendos se kush është opozita, ta, që e mëron opozita. Ashtu si tentoi seancën e parë. Gjithsesi, në qoftë se do të kemi një bashkim me 44 deputet, siç ishte ai të martës, se unë e shtoj dhe Agron Sherin, besoj që edhe ai është. Dhe ishte një dalipa. Pastaj me partinë e lirisë bëhen 47. Dhe organizohet opozita, kjo është një hap i parë për organizimin parlamentar të opozitës që më në fund në parlament qeveria të ketë pak kontroll. Mos të jetë në 7 zëra dhe... Çfarë është problem sot? Është problem kur këta dalin, 24 deputetët dalin me 3 komisione parlamentare të ndëtimore dhe një komision të posaçëm për reformën zgjedhore që bëhen 4, dhe Luzim Basha del me 2 dhe kërkojnë 6 komisione ndëtimore nga opozita dhe krijohet një luftë, një çorientim aty, një kaos, i cili nuk i shërben. A i si bënd do të sarin votat, pra në qovë se do arrit të izolohet, të izolohet kjo kaosje, duke izoluar atë grupin e Bashës që tani po lufton vetëm për të delegitimuar opozitën, ne do të kemi më në fund një betej opozitare në parlament, që është një lajmë shumë e mirë. Okay. Lajmi tjetër pastaj, se kjo është lajmi fillestar, kjo është hyrja. Kjo nuk do të thotë që këta e njohën Berishën kryetar. Kjo nuk do të thotë që Partia Demokratike u bashkua, që opozita ka tani një institucione. Jo. Kjo është vetëm fillimi. Nga ky bashkim parlamentar mund krijohet një bërtham legjitime që të organizoj një proces, të mbikëqyrë një proces zgjedhor gjithë përfshirës brenda Partisë Demokratike. Që më në fund, Partia Demokratike të ketë institucione që të gjitha partët i njohin, dhe nuk një partë nuk thotë që kjo është legjitime, kjo është legjitime, të ketë vulën dhe logon që e njohin gjitha partët, para zgjedhjeve të 2025, mos bëhet lëmsh siç u bë tani që nuk hyri dot në zgjedhje. Atë se kanë për momentin, dhe i dha mundësin prapë Edi Ramës, që mos e fuste opozitën në zgjedhje siç e bëri në 2014, që la jashtë zgjedhjeve dhe u futën ata me koalicion. O që jemi në Berishës dhe se i detyroj të futesh me emrin Ilir Metës, e tjera e tjera. Pra, për të mos ndodhur kjo, që Rama të përcaktoj kundështarin të emroj prap, edhe këtë dhe zhjede ashme, opozita ka nevoj që kjo që nisi të institucionalizohet urgent dhe të reflektohet në Partinë Demokratike dhe në gjithë opozita.